Më datë 24 tetor 2016, ambasadorja e Republikës së Shqipërisë në Washington DC, zonja Floreta Faber, i paraqiti letrat kredenciale presidentit të Shteteve të Bashkuara të Meksikës, Enrique Peña Nieto, ku ajo shërben gjithashtu si ambasadore jo rezidente. Ceremonia e akreditimit të 20 ambasadorëve, rezident ose jo, në Meksik, u zhvillua në Pallatin Nacional në Mexico City. Pas nderimit të himnit kombëtar meksikan luajtur nga banda kombëtare, u luajtën edhe himnet kombëtare të secilit prej vendeve të akredituar, përfshir himnin kombëtar shqiptar. Gjatë ceremonisë së dorëzimit të letrave kredenciale, ambasadorja Faber, e shoqëruar nga bashkëshorti Edmond Faber, pati një bisedë të ngrohtë me presidentin Peña Nieto dhe sekretaren për marrëdhëniet me jashtë, zonjë Claudia Ruiz Macieu. Pas ceremonisë, ambasadorja Faber dha një deklaratë përshtyp ku theksoi se marrëdhëniet miqësore mes Shqipërisë dhe Meksikës duhet të përjetojnë një fazë të re të intensifikimit në të gjitha fushat e mundshme të interesit të përbashkët. Një hap i rëndësishëm në marrëdhëniet tona do të ishte lehtësimi i mëtejshëm i lëvizjes së lirë të njerëzve dhe mallrave nëpërmjet arritjes së një marrëveshje mbi regjimin pa viza për qytetarët shqiptar. Forumi i biznesit Shqipëri-Meksik që u organizua nga dhoma e tregtisë dhe industrisë Tiranë në bashkëpunim me konsullin e nderit të Meksikës Zotin Yllin Droqi në maj të vitit 2013 ishte një rast i mirë për të eksploruar rrugët e bashkëpunimit ekonomik dhe po punohet që në shkurt të vitit 2017 të mund të mbahet një forum tjetër. Energjia e rinovueshme dhe turizmi janë disa nga fushat e mundshme të cilat mund të ngjallin interes tek investitorët meksikan. Ambasadorja Faber inkurajoi njohjen e shtetit të Kosovës duke besuar se kështu mbështesim konsolidimin e këtij shteti të ri dhe rritjen e sigurisë në rajonin e Ballkanit Perëndimor. Gjatë vizitës në Mexico City, ambasadorja Faber zhvilloi një takim bilateral me zëvendës ministrin e jashtëm të Meksikës, zotin Carlos Teixeira. Gjatë takimit u ndalën tek gjendja e marrëdhënieve dypalëshe mes dy vendeve dhe diskutuan mbi mënyrat e intensifikimit të këtyre marrëdhënieve me fokus të veçantë në mundësitë e rritjes së shkëmbimeve ekonomike mes dy vendeve.